ka shumë poshjet edhe ripje dhe kjo të regon se për çka du të lasim sot, është një titull kampion bote në federatën më të famshme të boksit në bot, WBO, se World Boxing Organization, është fituar nga një shqiptar, është i raport që një përfaqësues që përfaqëson shtetin shqiptar fiton një titull të tillë, pra është titulli WBO për të ri në kategorinë Cruiserweight, me neve në studio është ai që e zotron këtë rep, Jurgen Uldeda, jemi se edhe në Sport Show. Faleminderit, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Urime për çmimin fillimisht. Faleminderit. Edhe sa është i rëndësishëm ky çmim për juve. Po besoj që shumë. Patjetër, duke pa dhe ndeshjen dhe vështirësinë e ndeshjes, arrit dallohet edhe vlera e këtij titulli. Sa po e shihni në këtë moment? Po ku ka ndjesi më të mirë se sa ti je kampion bote? një sportist profesionist besoj arrin ta kuptoj këtë ndjesi. Është dekorata më e lartë e boksit profesionist për junior, e cila hap rrugët drejt kampionit botës të Mirfield. Për shtypjet e njerëzve kam marr shumë komente, kam marr shumë urime nga shumë figura. Një ndër to ishte prezent, në fakt mund të them Luan Krasniqi, është legjenda e boksit shqiptar. Ishte një kënaqësi shumë e madhe edhe një suport shumë i madh për mua që ai ndodhej aty. Dhe do them që gjatë ndeshjes, sekret i vogël, veshët i kam pas një të trajneri, një të Luani, sepse po merja këshilla shumë të mira dhe po shikoja që fjallë që a imi thonte, po funksionon. Para se të kalojmë detajet të klufta e fundit, Jurgena, të rego pak më tepër rreth vetës një biografi të shkurtër, ku jetoni, me kë jetoni, ku po zhvilloni veprimtarinë juaj. Atëherë unë prej 3 viteve jam zhvendosur drejt Gjermanisë. Ke lindur në? Në Lezhë. Kam lindur në Lezhë. Jam rritur aty, kam këlluar adolescencën, më thëmë, pastaj kam ikë drejt Tiranës për të vazhduar sportin, sepse Tirana jep kushte, krijon kushte më të mira se Lezhë, më thëmë. Me boks, po besoj? Po. Okej, që nga fillimi me boks? Dhe, masi arrita, më thëmë, disa arritje, cilat Shqipëria nuk i kishte parë kur, dy medalje, dy vite rresht, medalje bronzë në kampionatë evropiane. U shkruajt historia për Shqipërinë në fushën e boksit. Po mendoja të zhvendosesha diku më mirë. Dhe Gjermania është veni parë në Europë, numër njëshi, për pjesën e boksit. Prej 3 vitesh jam në Gjermani. Si në qytet? Kam kontrat me një ndër klubet më prestigjose të Europës. SS Boxing. Aty është edhe Robin Krasniqi? Bravo. Robini është Robin Haxhi Krasniqi. Po. Është kolegi imi, edhe shumë miki imi, e përshëndes, në që ose për në ndjek. Prej 3 viteve jam në SS Boxing, në Magdeburg. Aty po zhvilloj stërvitje shumë profesionale dhe në kujdesin e një stafi shumë profesionale. Jurgen, për këtë sukses që ke arrit, a ke marrë, do një mesaj nga personalitetit e Shqipërisë, që ofshin ato të sportit, apo dhe të tjera? Mesaje urimi, ose të pak të ndo një dedikim në rjetës sociali, a mbo gogja e në kote të fundit që lideret tanë me postu në rjetës sociali, sidomos fitoret ose trofete sportistëve shqiptarë? Më vjen keq ta them, po Shqipëria nuk i kushton as pak rëndësi ose vëmendje sportit. Shpërtardhur keq, kam marrë shumë urime, më shumë nga Kosova dhe nga Gjermania, nga autoritete këtu dhe Gjermani, më shumë se sa në Shqipëri. Pse ndodhë kjo, pse mendon që ndodhë kjo? Koncentrimi dika tjetër? Nuk e di, në Shqipëri nështë e jabin më shumë rëndësi i politikës. Oke, përballja u zhvillua më 15 vjetorë, pra ditë më parë në Tiranë, si ka qenë organizimi? Më them, falë klubit tim dhe mbështetjes familjes time, aktiviteti ishte një aktiviteti për masave shumë të larta dhe standarde europiane, cilën Shqipëria se ka parë kur, besoj njerëzit që ishin pranishëm sale e panë,
e bën diferencën. Çdo gjë ishte perfekt. Atë përkrahin mjaftueshëm njerëzit që ishin aty, apo ati shumë njerëz, a ndjeve, përkrahjen e njerëzve? Sala ishte pothuajse plot, brohërimat e njerëzve më dhanë një shtytë shumë të madhe, isha shumë i motivuar, dhe duhet pa tjetër të asilë janë shpikë të titull. Pse vendosët pikrisht këtë përballje ta zhvilloni në Tiranë? Po mendonim që t'jepim dhe Shqipërisë një vlerë, më them, që një aktivitet... Ta vendosnit në hartë të kampionve. Bravo, një aktivitet i tillave për masat të bëjë në Shqipëri. Okej, kundërshtari juaj për titull ishte Argentina si Nicolas Leandro pra nga Argentina. Si a dollët të mposhni, ndërkohë dhe shohim disa nga highlights, nga pamjet kryesore. Nësë nga bëjë kishte 7 fitore dhe kjo ishte humbja e parë apo e dytë? Humbja e parë. Ishte i pamposhtur deri tek kjo, sakt. Okej. E ke edhe përballë ekranit. Në folë pak për meqen, për formancën të uaj. Si që shifnë edhe vetë, kundërshtari ishte tipik Argentina, së më në themë, shumë luftarak, që donë të me shdo kusht fitoren, s'kishtë dhe ardhëm Shqipëri për të bëjë një shëtiti, apo për të pati ranën. Kishtë ardhë për të marrë këtë titull me vete. Po, duke parë për aplikimin e luftës të uaj, stilin, mënyrën, kundërshtarin, do të bëhu në këtë moment komendatori këti meci? Për këtë ndeshje jam përgatit 3 muaj, pandalim. Kundështari ishte mëngjerash, krahoj djath, as pak i përshtatshëm, po duke marrë parasysh edhe trajneri im, i mirë njohurit, Dirk Dzemski, ka qenë vet një bokser mëngjerash, paka shumë kemi punuar për ato kleçka që kanë këto mëngjerashët, dhe ja dinte ato pikat e dopta. Shumica e përballjes e luftës është zhvilluar afër, pse? Gjatë gjithë kohës ka keni qenë shumë afër, gati kukë më kukë. Kundërshtari e kërkonte atë me çdo kusht, ishte fal stili ti shumë luftarak. Të konvenonte edhe ty kjo lloj luftës? Kas pak, unë jam mundu... Po prate, pse vendos vazhdimisht kukë më kukë keni qenë? Po duke gjuhë brohërimat e... Ah, okej, adrenalina, gjitha këto. Absolutisht guxoj aty që hava mbrapa. Okej. A ka qenë kjo pjesa më e papërshtatshme e kundërshtarit, përballja afër me të, a ka pas edhe elemente tjera të papërshtatshme te ky kundërshtar? Mund të them që ka qenë pak jo bokser i pastër. Mbrojtës u di dhe arbitri, nuk i dha qërtim, faull, sepse ai godiste shumë mas koke, mas shpine, cilat ndikojnë përkeq tek unë, normal. Por që arritëm që dollë. Mja, këtu kam marrë dhe një goditje po shbrezit. Po, që nuk e ndollë gjithore, ndoshta se ka po. Okej, përballja shkoi në maksimum, do të thotë përfundoi me 10 raunde, asa ishin për këtë titull, gjyqtarët vendosën me vendim unanim fitoren të juaj japin ju. Pse nuk përfundoi më herët? Si që thashtë më parë, kundërshtari ishte shumë i vendosur për ta fitu këtë titull. Ka marrë shumë goditje të forta, por që dëshira, mund të them, dëshira ti ndoshta, aq e madhe për ta marrë këtë titull nuk e la të dorëzohej. Apo a patë ndonjë moment vështirë gjatë raundeve? Nga momenti parë që kam hyrë në ring, e kam ditë dhe kam qenë i sigurt që ky titull do jetë imi. E keni ofë kundërshtarin më herët? Po besoj nuk e pas edhe shumë kundë, është ta me pa ose nuk ka pas video të mjaftueshme të meqeve ti që të studiosh shumë? Ndeshë o vendos një muj për parot sa këtu kundërshtarit, dhe më thonë. Këtë titull u la vakan nga një bokser malazez, cili ishte aktual kampion, cili Federata WBO ja përcaktoj që duhet të ndeshe me mua, sepse unë isha kandidati kryesor për këtë titull. A e refuzoj, nuk e di arsyet e veta, dhe dy boksierat kandidat për këtë titull ishim unë dhe Argentina si. Okej, jeni 21 vjeqara, po. Kjo ka qenë momenti i fundit që ju të
Po besoj të luftoni për titull për të rinj, është fjala. Ka qenë ky arsyeja vetme apo nëse gaboj deri në 24 vjet, 24 vjet është? Po, deri në 24 vjet dhe okay. Besoj deri në moshën 24 vjeçare nuk do t'i ndahem këtyre titujve. Dhe mas moshës 24 vjeçare nëse un jam prap, inshallah, kampion, renditem automatikisht në top 10 të botës. Për momentin jeni 72 nëse nuk gaboj. Për momentin, pa e llogaritur pikët e meçit fundit, nëse nuk gaboj. Bashkë me pikët e meçit fundit. Bashkë me pikët. Në renditje botërore numër 72. Okej. Jurgen jeni i pamposhtur deri tash, keni 10 fitore, 2 me nokaut, nëse nuk kemi gabim. A je i kënaqur me sukseset që i ke arritur në karrierë deri tash? Po si një i ri 21 vjeçar besoj nuk është nuk janë rezultate të këqija. Por shumë tjera më të mira do vinë. Titullin WBO për të rinë e fituat. Sa mendoni që jeni larg titullit të njëjtë, por në kategorinë e seniorëve? Sa po e thash, deri në moshën 24 vjeçare do mundohem mos t'i ndahem juniorit. Dhe pastaj pse jo direkt ta provojmë shansin. Okej, në kategorinë tuaj e dim kush është kampion. Është Aleksandër Usik. Një ndër idolat e mi, mund të them. Ku e sheh veten këtë renditje? Aty ku e i pari është Usik. Jam shumë i ri, mund. Jam shumë i ri për atë rang botëror. A mendon që do të jesh me fat nëse Usik kalon kategorinë e rënd? Po besoj kur ti je më gati për atë nivel botëror, Usiku do ta lë boksin, ai është. Po do ta lë këtë kategori 31 vjeçar. I fitoi të gjithë titujt. Edhe të gjithë kampionët shkoi i mposhti në qytetet e tyre. I mbyllë të gjithë titujt, nuk e di çka kërkon më në këtë kategori. Është një boksier fantastik. Dhe është pall boksieri pound for pound, peshë për peshë, më i miri në botë. Sakt. Këtë vit. Edhe ka qenë vetëm që ka fituar titullin e parë të Muhammed Ali. Që ka filluar të jepet së fundmi. Okej, okay, në cilin, po mendoj, klubin e përmendëm, SS Boxing. Sa e kënaqur, na fol pak më shumë për këtë klub, si po shkojnë punët aty? Ka shumë boksier me nam në atë klub, do të thotë, nuk e ke asnjëherë problem që të kesh sparring partner, ose diçka të tillë? Jo, është një ndër klubet më të mira dhe aty më kanë bërë të ndihem shumë komod. Fal edhe aftësive të mia, nuk ndihem as pak inferior, Përkundrazi, domethën jam një ndër klasifikohem si një ndër shpresat juniore të Gjermanisë për të ardhmen. Mhm. Dhe cruiserweight-it. Kush është trajneri juaj Jurgen? Ai quhet Dirk Dzemski, ka qenë vet bokser profesionist. Ka nxjerr shumë kampiona bote. Cilt? Ndonjë më të njohur. Ndërta është Robert Stiglitz, okay. Cili ka rrahur të mirë njohurin Arthur Abraham. Lukas Kuneçni, Dejan Zavek, po ashtu është edhe ka qenë trajneri i sportistit ton famshëm Robin Krasniqit. Okej, okay, kusht ka përkrar më shumë ti edhe kush është në mbrapa suksesit tuaj? Mbështetjen maksimale kam pas nga familja ime, veçanërisht dy persona shumë veçantë për mua, cilët janë babai im dhe Xhaja. Migja, si që thonë. O, asgja po. Ato kanë bërë maksimumin që ky event të dilte në nivellet e duhura, po ashtu edhe më kanë mbështetur në çdo hap karrierës time. Jurgen, çfarë do të thotë boksi për ju? A është më shumë se sa pasion edhe profesion? Apo ndoshta profesion keni diçka tjetër, boksi është vetëm pasion? Është mirë kur profesionin e ke edhe pasion. Sigurisht. Është boksi është profesioni im, pasioni im, hobi im, çdo gjë. Merresh me diçka tjetër përveç boksit? Ose punon diçka tjetër? Jo, jo, jo. Jam i përkushtuar 100% tek sporti. Përndryshe s'do quhesh profesionist. Okej, okay, përveç ti titulli, keni marrë ndonjë titull tjetër? I përmend ato medalje që ke fituar për Shqipërinë në nivelin evropian. Në muajin shkurt. Na fol pak për karrierën, si ka kalu, fitore, 10 fitore, 2 me nokaut, cila tituj, një profil të karrierës tënde si bokser. Në muajin shkurt mora titullin e parë të karrierës time si profesionist. Cilin? Kampion Gjermanie Internacional, që do me thënë, kampion Gjermanie për komplet Gjermanët
dhe të huaj që boksojnë për Gjermaninë. Sa? Ishte një titull shumë i rëndësishëm, cilin e arrita me ndeshjen e 8. Është hap shumë i madh. Sakt. Në amator kam marr pjesë në vitin 2015, mos gabom, 14. Në Rusi kampionatin evropian për të rinj. Aty kam pas një lëndim dhe falëndimit nuk arrita të kaloj në finale. Dhe aty u ndërpre në gjysmën finale dhe arrita të marr vetëm medaljen e bronzës. Bronzën po. Një vit mas në Kroaci, kampionati evropian, po për një grup mosh më të madhe. Edhe aty arrita të bëj 3 ndeshje shumë të mira. E prezentova Shqipërinë në një mënyrë dinjitoze, dhe arrita edhe aty të marr medalje bronzi, fatkesisht, si arritëm as argjendin as arin, por që direkt vitin tjetër në një turne botëror, cili është një ndër më të rëndësishmit, Abaz Agalarov në Azerbajxhan, aty arrita shpallëm kampion. Kam rrahur boksiera shumë të mirë egjiptian, Uzbekistan, Ukrainas, që janë shtete që gjëshuan për... E dim nivellin e tyre. Ti e di, po. Edhe nuk është pak që një shqiptar të ikin mes të Azerbajxhanit dhe triumfoj. Sakt. Ok, për ndryshën, do një sport tjetër, a praktikon, ko pas kohë, ka shumë bokser që praktikojnë sportet tjera në mënyrë që ti ndihmojnë në profesionin që bënë? Shpesh luaj futbol, po dit luaj, po nuk është se kam shumë informacione rreth sportit futbol. Cili pozicion? Sulm mus, po besoj. Mes fush, sulm, po. Ok. A shikon futbol, në një kip preferum, në një futbolist preferum? Që i vogër kam qenë gjithmonë fan si Juventusit, zonjës vjetër. Dhe... Unë jam e Interin, kështu që... Ko është Interin? Askon. Që e kemë rival në këtë pjesë. Shumë. Përveç sportive, që shë kalonë ndryshe kohën e lirë, a është dikush njëtën private që del me pi kafe, ose të pak të në shkon kinema me këqyrë ndo një film, ose shkon me po edhe ndo një meq boksi bashk. Ose për qafon funditës. Ose për qafon. Do të prëndësona dhe për jitë privat. Pse jo? Tu kam dëshirë tri pak privat. Në Gjermani kam... Që gëftovë në Prishtinë? Pak. Një sekret i vogël, parëndeshës, dy javë parëndeshës, jam ftohur. Kjo besoj ka pas ndikim dhe tek performansa jo 100% në ndeshje. Këtë nuk e din asë njëri, është lajmë risi, do me thënë. Okej. Në Gjermani kam shumë miqë nga Kosova. Pashu është kolegi imi, bëksër Kosovar, Elvis Hetemi, së fund mi ka ardhë në klubin SES-it. Dhe me atë e kalojnë paka shumë ditën. Oke, për ndryshe, je emër shumë njërë, si Thomas, së fund me këto rezultatet që i përmende, me i rëtë si Thomas, me këto WBO titullën kampion bote për të rinjë, të njojnë shumë, si Thomas, nga Kosova, pritjet e tyre, a duhet jenë të mdha për karjerën të huaj? Pa tjetër, e kam theksuar dhe më përpare që kjo është vetëm fillimi. Më të themë që se kam njësa komë. Oke, qka arqme, cila do t'jen gara që du marrë shpis, ka ndë një marveshje për ndë një meç tjetër, qka ka në të pjesë? Si fillim, duhet bëj pak këtë pauzën. Me shiju pak titullë? Pa tjetër duhet pak, sepse është derë shumë djerë se gjak për atë titullë. Dhe fillimin e vitit, do këthejem prap në bazë, në Magdeburg, dhe pastaj do ju japë dhe të rejat për të ardhmen. Je patriot, dëgjon muzikë shqipe, folna për këtë pjesë pak? Po, gjatë gjithë kohës, vetë muzikë shqipe. Kusht po qenë prej këngëtarëve shqiptarë? Ka plot, ka repera. A, rap, që nga të rap? Më shumë të pjesa rapit. Okej. Një dhe të preferumit është MC Kresha.
atë simpatizoj shumë, ka këngë shumë bukura. Shihet shumë e mirë. E kemi shpesh kreshën në emision. Po. Është gjë e mirë edhe në sport, madje merr shumë vesh në futboll. Mund ta ftojmë për një duel. Jo, s'po besoj që pranon me dal bara. Nuk i diet. Çka ke bërë këto kohët e fundit? Pa, ke qenë ndonjë pushim, ke qenë në Kosovë, çka ke bërë në Kosovë, ke vizituar ndonjë klub të boksit në Kosovë? Çka ke bërë këto ditë? Kam pas një ftesë nga disa miqë të mi, të cilët janë pronarë të Zona Club. Aty isha mbrëm, kalova një natë këndshme. Është tash po e kuptoj pse zëri kështu. Që ndihem shumë komod aty. Edhe i falenderoj çunat për ftesën. Thjesht kam marr veten, këtë javë kam marr veten nga ndeshja, tash do filloj të shoh për të largu diku pak qetësi. Okej, okay, ku çarros veten për çmimin që ke marr. Kur do të fillosh stërvitjet edhe sfida, cila do të jetë sfida radhës? Deri më sot kam qenë total pushim. Okay. Prej ditës nesër më ja filloj pak me stërvitje, sepse një profesionist nuk duhet ta lë kurrë shumë gjatë, sigurisht. Patjetër. Okej, okay, do të thënë në Shqipëri, në Gjermani? Jo, do mas festave do kthehem në Gjermani, deri për festa jam këthe, qëjoj pak festat me familjen, që edhe titullin, me familjarët e mi. Që tre herë po të pyes, do të ketë ndonjë kundërshtar të tri, kur do të prisim të ngjitesh në reng, apo s'ka diçka konkrete? Nuk ka diçka konkrete akoma. Se mendova mos po tenton me mbajt fshete, po të vjen keq. Jo, për momentin nuk ka asgjë konkrete, po presim dikur rreth muajit 3-4 do ngjitem prapë në reng. 3-4-2019. Okej. Okay. Diçka për fund, nuk e di. Nëse nuk kemi prak pyetje, kemi prak festash, duhet t'ju uroj gjithë shikuesve gëzuar festat, qoftë 2019 një vit sa më i lumtur, me fat, shëndet dhe lumturi. Nëse veç kishë ekzistu Baba Dimri me të vërtetë, se nuk po guxoj me thonë që se ekziston. Çka i kishë kërku? Ose çka po i kërkon me që ekziston? Falë Zotit, i kam gjitha të mirat, po le theme që në 2019 të nasilë edhe një titull WBC Junior. Shpresojmë shumë. Ok, falënderit shumë, kënaqësi është zakonshme, na ke nderuar me pjesëmarrjen. Ky rep nuk është fitu rastësisht, edhe e përmend, është fitu me shumë mund, shumë djers, kënaqësi është zakonshme. Ne, si Klan Kosova, si redaksi e sportit, në Kosova të urojmë sport shëndet dhe të gjitha të mirat në vitin e 2019. Falënderit shumë. Kënaqësi, falënderit shumë.